që nuk duhen shikuar gjërat bardh dhe zi, ka dhe disa ngjyra të tjera në mes. Dhe arsyeja se mos harro që arsyeja e rënjes popullsisë nuk është thjesht emigracioni, e cekëm gjithë. Jo, sa thash emigracionin. Nuk po të them gjë çfarë the ti. Është edhe se ka dhe të kthyer nga ai emigracioni për gjatë 10 viteve ose 12 viteve të fundit. Në sa banon 108. Okej, 100.000. 100.000 vete janë kthyer? Po, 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 janë kthyer nga emigrimi. Shiko, në moment ndjes, në momentin që është realizuar censusi, nuk kanë pasur gjithë turistët. Ka pasur akoma qirrimi në Shqipëri, sepse kemi dhe turizëm gjithvjetor. Por ishin vërtet mbi 100.000. Jo, nuk është aq e thjeshtë ajo, sepse bëhet fjalë për ata njerëz që kanë 6 muaj që jetonin këtu në kohën e regjistrimit të censit. Pra, jo thjesht që ka qenë me pushime këtu dhe është regjistruar ai person. Krashi. Te census janë regjistruar dhe emigrant. Ne dim shumë mirë ato që anketuesi janë regjistruar por duke deklaruar. Anketuesi pyeste mua unë përgjithësisht për gjithë familjen. Dhe ndërkohë Pierre Akime të. Tani, lutë. E mora një shembull, domethënë. Je regjistruar për veten, domethënë. Po sigurisht po. Okej, se s'do të pranohen studio po mos ishte. Po sigurisht po. Po jo, se do të vëgjon të popullsinë. Po në fakt sipas argumentit që tha Skerdi, i del që jemi më shumë se 2.4. 2. Po, jemi diku te 2.4 me 3.2. Por më rëndësishme është kjo pjesa tjetër. Çfarë mësojmë ne nga këta? Jo, këta janë fakte, mo. Çfarë do bësh me faktet?